Faleminderit për ftesën. Unë mendoj se sjellja e gjonturqëve ndaj shqiptarëve ka qenë një prej faktorëve kryesor që shqiptarët u detyruan të organizohen dhe të bëjnë kryengrindje kundër gjonturqëve dhe të organizohen dhe të shkojnë drejt pavarësisë. Të përfshijë Ismail Shemali, Hasan Prishtinë, të gjithë. Deri në momentin e fundit shumica këtyre deputetëve kanë qenë në parlamentin Osman, domethënë moment fundit kur e pan që s'ka kurfar zgjedhje, atëherë u detyruan që të organizohen edhe me përkrahjen e fuqive të mëdha, sidomos Austro-Hungarisë dhe Britanisë së Madhe. Që i bie nuk u pajtuan me absolut, me disponimin politik që ndodhi absolut në Turqi dhe pastaj nisën përpjekjet për të pavarësuar. Po, Turqia mos vinin zot turqit, ju mund të thoni ka dyshime se a do të ndodhte shpallja pavarësisë? Në qo se në Turqi do të sjellëshin ma mirë, shpallja e pavarësisë do të ishte një pikpyetje të madhe. Do të ishte një pikpyetje të madhe? Absolutisht. Se ata u sonë shumë keq, pile filluin edhe ti mendoshin se shqiptarët duhet të asimilohen, duhet të kthehen bon turq, se ishin pjesëtar komunitetit musliman dhe s'kishin nevojë fare që të kenë një komunitet veçantë, si shtet veçantë apo si kombi veçantë shqiptarë. Gjithë shqiptarët e kanë fillu faktikisht, Njazi Resna, i pari që ka fillu e Lëvizën Gjonturke, ka qenë pjesë edhe Esat Pasha, pjesë e Gjonturqve, ma vonë e kuptuan që kjo është një lëvizje anti-shqiptare dhe u distancuan dhe fillu të organizohen që ta shpallin pavarësin dhe cila ndodhi me ndimin e dy shteteve kryesore, dhe më thonë për mendimin tim. Dhe Italia ka luajtur një rol pozitiv, po Austro-Hungaria dhe Britania Madhe kanë luajtur rol kryesor. Edhe mund ta them, koncepti i autonomisë, e shumë e përmendin, edhe historiantë, edhe disa politikanë. Autonomi për tekstin e perandorisë Osmanë, apo pavarësi shkputje e plot nga perandoria Osmanë? Jo, në kuadër të perandorisë Osmanë, kjo ka ndodhë prej kohës për lidhës Prizrenit. Koncept autonomisë nuk ka egzistua. Kjo ka qenë, dhe më thonë, me qenë pjestar i perandorisë, me qenë pjesë e perandorisë, me ca drejta për gjuhën dhe për kulturën shqiptare. Me një intervist Konstantin Kristoferi dhe 1810 e je për një observer britanik Lord Fitzmaurice, që thot në qovë se lidhja do të shpallë pavarësin, a do të ketë sukses lidhja Prizrenit. Kjo thot se nuk do të ketë sukses se personat që kanë fillue levizjen për shlirimin e Shqipëris jënë derebej që kanë deshme të ruajnë pozicionit e tyre në perandorin Osmane. Dhe më kanë pas dualizmin që tjenë edhe Osman edhe Shqiptar. Bile ma shumë kanë qenë Osman se sa Shqiptar, pjesa kryesore. Pjesa kryesore që kanë marë pjesë në lidhën e Prizrenit ka qenë me tepër Osman se sa Shqiptar. Pra to është faktori kryesor që lidhë e Prizrenit kush asnjëherë nuk është nuk pati sukses ashtu si është menduar. Rryma pro-Osmanë ka qenë shumë e fuqishme, edhe kjo më fund fitoj, faktisht. Rryma pro-Shqiptare ishte maj vogël, jo shumë e fuqishme, edhe ajo dështoj edhe gjithë kreret e rrymës pro-Osmanë u vranë. Dhe po ashtu ka pasur rezerva edhe nga fusit e mëdha ato evropiane për të pasur një shtetë me shumicë muslimane brenda Evropës. Evropa dhe sot e kësaj dite e mban vetën si një klubit krishterëve. Pa tjetër. Na du të shikojmë situatën, çfarë ka qenë situata 1912 në Evropë. Paragjykimet e fuqive evropiane, e qarqeve të caktume, ku kanë marrë vendimet shumë të rëndësishme, kanë qenë shumë të fuqishme dhe shumë anti-islame, anti-fetare. Më thonë, shumica vendeve, na mund të thëmë se kemi pas fatin se në kohën e Lidhës Prizrenit angazhimi prengë bibdodës, angazhimi i mirditasve, i marxizm bishkodës katolike, na kanë dimu jashtëzakonisht shumë që Lidhja Prizrenit mos ketë karakter islamik. Për ndryshe, nuk e asë një përfasus pjesës ortodoxe shqiptare që ka qenë pjesë e lidhës Prizrenit. Dhe kjo elementi katolik është bërë me vedije të qëllimshëm? Me vedije dhe, du më thonë, kanë qenë vërtet patriot shumë të fuqishëm dhe prengë bibdoda me bashkëpëtorët e vetë ka luajt një rol jashtëzakonshëm në kohën e lidhës Prizrenit. Mos angazhimi ti do të ishte një katastrofë madhe për lëvizjen e lidhës Prizrenit. Por, me gjithë se ju përthoni se dështoj, pra, si përpjek edhe qëlimi s'ka qenë i tilë s'far shpesh proklamohet. Pa tjetër, po, dështoj. Zoti Abdullau, për lidhje e Prizrenit shkurtimisht, pra, nuk ka qenë ideja, ka qenë më tepër Osmanë.